Djali i bëri atentat shefit të policisë, Babai, Dorëzohu do të jem në krahun tënd. Ilirian Hasanaj, vetëm 19 vjeç, është shpallur në kërkim nga dita e diel për atentatin e bërë ndaj shefit të marsisë së madhe. Babai i të kërkuarit Arben Hasanaj i ka bërë thirrje djalit të tij përmes medias që të dorëzohet duke siguruar atë që do e përkrahë në çdo moment. Ish-punonjësi policisë Arben Hasanaj tha se e vetmja gjë që i bashkon familjet është mbiemri njëjtë dhe disa miqësi, por nuk kanë pasur asnjëherë hasmëri apo probleme. Ndër të tjera zbuloi se biseda e fundit me Ilirianin ishte për gabimin që kishte bërë gjatë provimit të praktikës për marrjen e patentës. Apeli Arben Hasanaj. I bëj thirrje që të dorëzohet. Nuk kam dituri për çunin. Me djalin kam pasur marrëdhënie të mira, më ka dëgjuar, i respektueshëm, nuk e kam imagjinuar që ka ndodhur kjo punë. Nuk kemi pasur kur konflikte, nuk kemi pasur asnjë lidhje me ta. E njoh të gjithë familjen e tyre dhe kam shumë respekt. Dua që unë të gjej djali, nuk e di se ku është djali. Unë mbështes totalisht policinë e shtetit. Do të bashkëpunoj sikur jam në policinë e shtetit për të gjetur djalin tim për të zbardhur të drejtën e Zotit. Ka bërë gabim apo jo, unë do ta përkrah djalin, është fëmia im, shpirti im. Na bashkon vetëm mbiemri Hasanaj dhe shqiptar. Djali ka mbaruar shkollën dhe më pas ka konkurruar për akademinë e rendit. Më pas u regjistrua për patentën, e mori provimin e teorisë, e mori, kurse për praktikën prisin përgjigje këto 2-3 ditë. E pyeta si ka shkuar, tha, kam gabuar vetëm në mbikalesa. Në rregull, i thash, presim. Në këtë moment u fikën gjërat. Pas kësaj më tradhtoi. Dyshimet e policisë mund të jenë ose jo të sakta. Nuk mund të them asgjë kur nuk e kam djalin. Në momentin e parë që do të takoj, do e dorëzoj në polici. Nëse ka bërë gabim, do të përballet me ligjin. Dua që djali të gjendet. Nuk ka marr kontakt me policinë. Kemi miqësi të ndërthurur, nuk kemi hasmëri, nuk kemi pasur kur probleme me ta. Unë do të jem polic në kapjen e djalit tim.